Do të rikthehemi tani me bashkëbisedimin e kryeministrit Rama Ndurës me qytetarët. Dy, hajde. Kështu që kjo është një ndërsa për Durrësin mund të them këtë. Durrësi është prap e njëta bisedë me të gjitha. Durrësi ata që se dëgjoj shumë betonizimi. Po ktheheni pak kokën brava. Kujtes përpara jo shumë vitesh. Kur Durrësi ishte përmbytej cep e cep. Tani thon përmbytet shëtitorja Taulantia. Po më fal. Shëtitorja Taulantia është në Buzdedit. Kur ka një furtun të madhe, deti ngrihet. Ngritja e detit bën që kanalizimet e ujrave të mos derdhin dot të gjithë atë që zakonisht derdhin det, se deti e ka bllokuar. Unë nuk kam parë ndonjëherë në një shëtitore bregdetare dhe kam qelluar një herë për shembull në Bari tek ajo lungomarja e Barit në një furtun, aty kishte ujë jo shëtitore, ujë kishte vajt deri te pallati i lartë se doli deti. Tani çamu obedesh këtu. Si por për te kësaj, Durrësi s'kishte ujë. Sot si është situata? Është më mirë apo është më keq? Është më mirë se në kohën e Enver Hoxhës apo se nuk po krahasohet me kohën e Saliut? Apo është më keq? Sigurisht që për të mbyllur ciklin dhe për të bërë gjithë perimetrin e bashkisë Durrësi me 24 orë ujë, ka akoma punë siç ka në Tiranë. Po pse? Boj Tironën një herë timër, lëre ku diun, Malsinë e Madhe, lëre këtë, lëre atë. Po më lart, boj Tironën një herë, po Tirana dhe Durrësi sot nuk janë ato që ishin. Tirana dhe Durrësi janë dy zonat që janë rritur në popullsi dhe që janë rritur në ndërtime dhe që kanë fut tubat në të gjitha ato instalime që ishin dhe marrin dhe thithin është i soj si ti vësh një trupi, tre zemra, e katër zemra ti thush funksionon tani me gjakun që ke. Si do funksionoj? Si do funksionoj? Vetëm në një mënyrë funksionon, me programin e Partisë Demokratike. Që të ketë më shumë zemra e me të njëjtin sasi gjaku të pompojnë të gjitha i soj. Kështu që për Durrësin unë shohi perspektivë shumë të rëndësishme, sepse duam s'duam ne, gjëja po vjen vetvetiu drejt metropolit. Tirana dhe Durrësi mund të jenë dy bashki gjithmonë, po Tirana dhe Durrësi shumë shpejt, dhe kur them shumë shpejt, brenda një dekade dhe një. Nuk ka, është e qartë fare, nuk ka asnjë mund. Dhe ky është destinacioni. Dhe ne duhet punojmë me këtë destinacion. Që çdo gjë që bëjmë ta shohim të lidhur në një zonë. Ky do jetë kryeqytet e Shqipërisë. Tiranë Durrës. Pastaj quhet Tirana kryeqytet dhe Durrësi është qytet tjetër dhe administrohen, por absolutisht do të jetë një në 10 vjet. Nuk ka ku shkon. Dhe perspektiva e Durrësit është fantastike. Është fantastike. Unë besoj që ne jemi qartësisht, do të thënë, në rrugën e duhur për këtë. Edhe besoj që do bëjmë gjën e duhur. Po, kush e do fjallën